Përshëndetje, miqtë mi. Si që shini social vetën, jam e motën ti ve Dori. Përshëndetje. Dori do të atë gojë si për në jo sheqerpare. Po të të nga rasti me që se kjo është këtu, dhe që të ashtu ja kam për të një mikeshës time. Atër e le të më njërë nga punë, a prema. Kemi gjalpin, sheqerin, miellin, pra mielli bardhë dhe pak miell misri, tre vezë të kuqe të vezës dhe një vezë të plotë. Kemi sodë buke nga ato paketave për ëmbëlsira. Kemi arra për zbukurim në fund dhe vanilje për shërbetin. Atëre, si fillojmë Lori? Hedhim sheqerin, gjalpin në fillim, i cili ka qenë temperaturë ambienti. Okay. I lajmë të dyja dhe se formohet një mas solide. Okay. Një pasi është të kryuar pasta homogene, i shtojmë vezën e plotë. Rani. Shtojmë miellin, sodën, të dy llojet e miellit, pasta tjetër. Mielli, të dy llojet e miell, miellrave, miellrave. Dhe sodën. Atëre, dori si duke plumë. Pasi është përzirë me gjirot nga delta, ka këtë konsistencë, provojmë pak. Nëse formohet, po, shumë mirë është në këtë. Okej, atëre. Atëre, japim formën që dëshërojmë dhe i bëmë arra të shqipër. Atëre, duhet të them që formën e kemi të tilë, ne e bëjmë të tilë. Por unë duhet të them vetëm që t'jenë të njëjta madhësia t'i edhe njëjtë, sepse pishen një trajsisht, dhe shërbeti dhe sheqerpare duhet jetë të nxehta të dyja. Ndërkohë që bëjmë sheqerparet, pra i formojmë, kemi vënë shërbetin. Unë zakonisht e bëj me 2 gota e gjysmë sheqer dhe 2 gota ujë, dhe sepse nuk dua shumë shërbet. Ju në varësi të dëshirës mund të ashtoni ose të paksoni sasinë e shërbetit. Dhe në fund fare, mbas i ka zier, i hedh pak vanilje për aromë. Atëre tani, këto janë gati dhe i do t'i pjekim në temperaturë 180 gradë. Fura është në 200, po tani do t'a ullim, t'a bëjmë 180 gradë, ashtu do pishen. Për 20 minuta? Për 20 minuta, okej. Okay. Këto janë gati tani. Nërko fusim pjetërën, pakën pjetër. Dhe hedhim shërbetin? Po. Pra të dytë në zekë të ta. Kjo ishte e gjitha për sot. Faleminderit shumë. Ma, faleminderit shumë. Tani me zipres ta provoj. Dhe do pim pak çaj me motrën. Ta shijojmë. Faleminderit të gjithëve. Ju përshëndetoj. Mirupafshim. Mirupafshim.